është mëse e njohër se qytetrimet para islamit nuk kam patur një koncept të qartë për kita zime Allahën të barëke vë të alem. Nuk kam patur një besim të mirëfilt në raport me Allahën gjëllë u si kryuës dhe si të adhuruar. Pra nuk kam patur si themi një, një, një bindje të duho në Allahën gjëllë nuk kam patur atë që do të vlerësonte bindjet e tyre tyrese, bindjet të, të pastra, pra thjesht nuk kam patur besimin që që duhet të patur. Po kështu nuk e kanë njohur as as pejgamberin alayhis salatu wassalam. Pra nuk kam patur një vizion të qartë për për pejgamberin, për pejgamberin, për revelatën, për shpalljen, për formën, për mënyrën e e dërgimit që Allahu xhallahu ala ka bërë tek tek njerëzit. Pra sa i përket besimit ashtu siç ne e kemi besimin e e rregulluar besimin e Allahut xhallahu ala, besimin e librave të ti, tij, besimin e melekët, besimin e dërguar, pra në këtë formë besimi me këtë koncept, me këtë struktur ka munguar tek tek popujt e mëparshëm. Sigurisht se se e, besim ka ekzistuar. Njerëzit kanë kanë besuar në forma të ndryshme. Njerëzit kanë ë uh, uh, shprehur atë uh, uh, në nënshtrimin në forma në forma të ndryshme, por kanë qenë të gabuar dhe ajo që është përmendur të ndëruar vëllazër se si formë e besimit edhe pse ka ekzistuar madje edhe tek disa uh, shkencëtar ose filozofë, me gjithat ka qenë një forme pa qartë e, e besimit. E dini që ata që janë logajitur si, si e, filozof besimtar, pra që nuk kanë qenë ateist, por që kanë besuar me gjithë këtë ndëruar, kanë patur defekte në formën e, e besimit të tyre, në mnyrën e besimit të tyre. Për shembull, nuk e kanë besuar Allahun xhallahu ala se se krijuas, se furnizuas, se menaxhues të të kësaj bote, nuk i kanë, e kanë konsideruar Allahun xhallahu ala se Zoti i cili jep jetë dhe merr jetë, si Zot para të cilit do të dalim për dhën llogari, kanë besuar se diç ekziston. Kanë besuar se prapa këti strukturimi të kozmosit, prapa këti regulimi këtë preciz të kësaj botën, prapa kësaj orbite me gjithë këto planetet të panumërta, yjet të panumërta, egzistan një fuqi, cilën e kanë qua e tërë shkaku i parë, e kanë qua e tërë levizës i parë, pra kanë besuar se egziston, por besimin se si duhet besuar, besimin se si duhet respektuar, besimin se si duhet nënshtruar, besimin se si duhet adhuruar këtë këtë fuqi që ne e quajmë Allah, që e quajmë krijues, ata nuk e kanë patur.